një muaj duket se vëmendjen e mori të gjithën ajo çfarë po ndodhte në lindjen e mesme, por tashmë duket se vëmendja është kryesorisht në Ukrainë. Kemi parë një vizita fonde të akorduara sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg që ka theksuar vazhdimisht vëmendjen tek Ukraina, duke theksuar edhe se është viti i dytë që do të kalojnë dimrin në lufte dhe dihet synimet e Rusisë për të dëmtuar infrastrukturën jetike. Në këtë moment që u kthye vëmendja tek Ukraina, mundet të jetë skenari që është paralajmëruar nga shumë kush, përfshi dhe presidenti Zelenski, për të krijuar një vatër të re në Ballkan, në Ballkanin Perëndimor. Kemi parasysh edhe vizitën e Jens Stoltenberg në rajon, takimin që bën sot me gjithë vendet anëtare të NATO-s të rajonit. Pra ka një këmban, një shqetësim, alarmi për këtë çështje. Ka një këmban për një enklav, domethënë, një vatër, destabiliteti etnik dhe gjeopolitik, po jo për luftë. Për një luftë mundshme dhe kjo për arsyen e parë pasi tërsi e shteteve nga Kroacia, Malizi, Shqipëria, Maqedonia, përtej Greqisë dhe Rumanisë janë anëtarë të NATO-s dhe kanë detyrimet juridike dhe atë që quhet allegiance, detyrimet e besnikërisë strategjike dhe ushtarake përkundrejt NATO-s. E dyta, Serbia, e cila mund shihet si një strumullar i tillë, nuk ka as potencën e dur ushtarake, mund të ketë një potencë ushtarake rajonale, në nivele rajonale, po jo të matet me ushtritë e NATO-s, nuk ka as potencën logjistike, pavarësisht se mund përdoret si një bazë nga Rusia, nuk ka sipërfaqen gjeografike dhe atë që quhet nivelin demografik. Po Rusia, meqense janë Rusia, domethënë shtetet moderne slave janë mbështetur mbi dy vektor, mbi solidaritetin etnik edhe influencën shpirtërore të kishës ortodokse, ju e pa dy liderët e ri, presidenti Spajiçi dhe presidenti Jakov Milatović, janë që të dy që mishërojnë dhe modernitetin, po dhe një lloj influence në piknisje të tyre të kishës ortodokse, janë, do të thënë, lider që funksionojnë në gjendje ambiguiteti. Dhe Rusia do të kërkoj të përforcoj pigmentet kombëtare në gjirin e popullsive slave që do të përkthehet në një lloj distancimi shpirtëror të tyre përkundrejt Perëndimit dhe aty hapet premisa kjo ndarje, ju hap premisën disa premisave destabilizuese në nivellet fragmentarizuara në Ballkanin Perëndimor ose në Evropën Perëndimore, por në nivelin e një lufte rajonale ndërmjet shteteve të Ballkanit Perëndimor ose Evropës Jugëlindore nuk mendoj se do të realizohet dot. Edhe Stoltenberg e tha nga Beograti dhe nga Prishtina, nga Prishtina ku ishte, që nuk mendoj se jemi në vigjilje ose në pragun e një lufte, por premisa desta, ky është një proces i domosdoshëm. Por ne po analizojmë shtimin e trupave, ndërkohë që kemi shtuar 1000 trupa më shumë se sa në shekullin e fundit. Trupat janë garanci, janë edhe mesazhi kryesor që ne do ndrymojmë ushtarakisht përkundrejt çdo skenari, por Rusia funksionon ndryshe nga lindje mesme me të cilën Perëndimi e Shtetet Bashkuara, Shtetet Bashkuara më shumë pasi Evropa nuk funksionon si një unitet gjeopolitik, ka qëndrime që i referohen një Evropë të shteteve kombe përkundrejt lindjes mesme, nuk ka uniformitet qëndrimesh deri diku nivele retorike, pastaj ka qëndrime të diferencuara, por Shtetet Bashkuara janë mësuar me atë që quhet lindje mesme, është si një film serial me të njëjtën përmbajtje, po ndryshon vetëm ajo korniza e tij dhe është një krizë e cila nuk mund të afektojë dot çështjet e Evropës, të veriut të Evropës, çështjet e rendit ndërkombëtar, po mund të influencojë atë që quhet tërsinë e botës myslimane dhe aty limitohet, ndërsa problemi i Ukrainës është lidhur me çështje me Evropën, veriun e saj, çështjet e sigurisë edhe me tendencat e reja të sistemit ndërkombëtar. Në Ballkan Rusia do të tentojë të promovojë dhe më shumë ato identitete tradicionale kombëtare, mbështetur mbi dy element, për i përsëris, afiliacioni etnik edhe roli i kishës ortodokse që është një institucion specifik, pasi është një kishë që gjeneron përveç doktrinës të kristianizmit ortodokse dhe qëndrime politike të pareformuara, 1000 vjet në nivele fetare dhe prej 200 vjetësh edhe përsa i përket doktrinave politike. Këtu